Ta pasionuarit pasportit të bukur të basketbolit do të kenë tashmë më shumë mundësi për tu ushtruar. Një investim që kap vlerën e 60.000 eurove që është financuar nga klubi Rotarian Turës në bashkëpunim dhe me aktorë të tjerë lokal dhe ndërkombëtar mundësoi ndërtimin e dy fushave të reja të basketbolit në qytet. Në ceremoninë e inaugurimit të tyre ishi të pranishëm kryetaria bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, antar të klubit të Rotarian në Durrës, të apasionuar pasportit të basketbolit e të tjerë. Kryetaria bashkisë Emiriana Sako, gjatë fjalës së mbajtur në ceremoninë e inaugurimit të këtyre tereneve sportive, nënvizoi kontributin që ka dhënë Rotariani Durrës në disa projekte të rëndësishme në shërbim të komunitetit dhe njëkohësisht nënvizoi se edhe këto dy fusha të reja, basketbolli, do të jenë një shtys më shumë për të rinjtë pasionuar pasportit. Mesi që jemi gjithë bashkë sot këtu, unë kam vetëm një falënderim për gjithë Rotarianët, për gjithë antarët e klubit të cilët kanë bërë të mundur ndërhyrjen dhe riabilitimin e këtyre tereneve sportive, të cilat i shërbejnë gjithë komunitetit të Durrësit, sepse ndodhen pikërisht në shtetin tonë, dhe patjetër për gjithë kontributin intelektual që ju jepni në qytet, kemi bërë të mundur së bashku të bëjmë edhe kontrollin nëpër shkolla, përsa i takon problematikave që mund të kenë fëmijët. Kemi punuar me gjelbërimin e qytetit, por jam e sigurt që ky klub me angazhimin e madh qytetar që ka, do të ketë një bashkëpunim akoma edhe më të madh me institucionet tona për të bërë të mundur të gjithë secili ato detyrën e vet qytetare rreth parë. Unë ju falenderoj shumë për kontributin, Nardin që ka filluar, Indritin për projektin, Almirin, patjetër Artionin si president aktual i këtij viti të klubit Rotarian. Dhe shpresoj që sigurisht do të kemi një bashkëpunim të vazhdueshëm në të ardhmen dhe kam shumë besim dhe te kontributi juaj që jepni qytet me aktivitete të ndryshme, kulturore, intelektuale dhe sigurisht jam falënderuese për këtë pjesë. Shumë faleminderit që gjithë. Në njërën nga fushat e inauguruara u zhvillua ndeshja e parë e basketbollit të ekipeve U16, ndërmjet Teuta dhe Juvenilia. Këto fusha sportive mund të përdoren edhe për organizimin e turneve kombëtar.